kaq e pati, Bora dhe Donaldi flasin me kode. Çifti I përfolur, Donald dhe Bora po marrin vëmendjen e mediave roz me postimet e tyre në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas shumë lajmeve se dyshja janë bashk, tani duket se kanë filluar të flasin me kode. Ditën e sotme, Bora ka postuar një foto nga makina dhe I bën një pyetje ndjekësve. Erdi vera apo akoma? Ndërsa Donaldi ju përgjigj, ja se erdi, po parkon. Teksa duket se po pret Borën në balkon.